Kryeministri i Kosovës Albin Kurti rithekësoi të enjtën se propozimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë është bazë e mirë për diskutime rreth një marrëveshje që duhet ta ketë në qendër një ndërsjellë, ndërsa nënvizoi se asnjë nga marrëveshjet e arritura në Bruxelles nuk mund të ketë përparësi ndaj marrëveshjeve tjera. Kryeministri Kurti u takua mbrëmë në një darkë pune me të dërguarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, për të diskutuar hapat e radhës në procesin e normalizimit të marrëdhënieve në mes të dyja vendeve. Zoti Lajçak shkroi në rrjetet sociale se jemi pajtuar që të gjitha marrëveshjet e kaluara që janë arritur në dialog duhet të zbatohen plotësisht. Kryeministri Kurti tha se diplomatët po këngulin që marrëveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe të theksohet më shumë. Ajo marrëveshje është tashmë e theksuar, sepse është e vetmja marrëveshje nga 33 marrëveshjet e Brukselit që nuk e ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese. Pra, në një mënyrë mund të themi që ajo marrëveshje një mend është e theksuar. Por a E keni propozime, theksuar kryeministre, është e sepse po theksuar në kërkohet kuptimin propozime? juridik, është e theksuar në kuptimin juridik e kushtetues për shkak se nuk e ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese. Tash procesi negociator do duhej që të na shpije përpara. Unë respektoj konfidencialitetin e bisedimeve, por po e ritheksoj që asnjë nga 33 marrëveshjet nuk mund të ketë prioritet hierarkik. Shtetet e Bashkuara i kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës të paraqesë propozimet e saj për asociacionin, ndërsa ambasada amerikane në Prishtinë ka ftuar në një takim në fund të këtij muaji përfaqësues të partive politike dhe shoqërisë civile për të diskutuar këtë çështje. Kryeministri Kurti tha se asociacionet e komunave që janë njësi territoriale dhe jo vetëm administrative, mbi baza etnike bien ndesh me kushtetutën e Kosovës. Andaj, le të zhvillohen sa më shumë takime e diskutime, mirë po për normalizim të marrëdhënieve, që na shpije më afër e drejt bashkimit evropian, për paqe afatgjate e stabilitet të qëndrueshëm, për siguri për të gjithë pa diskriminuar asnjëri, në vëjitet njohja reciproke në qendër. Jo asociacioni në qendër, as asociacioni para kusht, po njohja reciproke në qendër. Diplomatët perëndimor po u bëjnë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të përfitojnë nga propozimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Të premten e kaluar zoti Lajçak qëndroi në Prishtinë dhe në Beograd së bashku me të dërguarin amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar dhe këshilltarët e udhëhecve të Francës, Gjermanisë dhe Italisë për diskutime rreth propozimit. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha të hënën se Serbia do të përballej me pasojat të rënda nëse nuk do të pranonte propozimin që sipas tij është shndruar në kuadër të ri negociues të Serbisë për integrim në Bashkimin Evropian. Ky propozim i ka 5 fjali në preambul dhe 10 ne në gjithsej. Kur e patëm marrur ne atë me datën 9 shtator, patëm thënë që është bazë e mirë për diskutimet më të tjeshme. Është një kornizë platformë e cila na mundëson të ecim përpara. Mirë po, nevojitet një proces negociator i bisedimeve në mënyrë që ai propozim të bëhet marrëveshje. Kryeministri Kurti rritheksoi se marrëveshja me Serbinë duhet ta ketë njëjën ndërsjellje në qendër sepse vetëm asisoj do normalizimi plot i marrëdhënieve. Por propozimi nuk parashen një ujtë ndërsjell, por për kushtimin e të dyja paleve që të mos pengoj njëra tjetër në proceset integruese. Diplomatët kërkojnë që të punohet shpejt për të arritur një marrëveshje Kosovë-Serbi, situata e pazgjidhur ndërmjet të cilave shihet si një burim pa qëndrueshmërie në Ballkan në një periudhë të ngjeshme në Evropë për shkak të agresionit rus në Ukrainë. Zoti Lajçak tha mbrëmë në një intervistë për Klan Kosova në Prishtinë se deri në muajin mars do të dihet nëse do të ketë përparim lidhur me propozimin dhe kush do të jetë përgjegjës nëse kjo nuk do të ndodhë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.